Mirë se të në intervjiste në avore në tvm vëmë Propozim ligji për amnesti i cili pritet të përgaditet nga deputetet e pavarur të vëmërët e pëmënes dhe më pas të dërzohet në trupin koordinuës për pajtim edhe ratisje grevskit vazhdojnë të jenë dy top temet më aktuale edhe këtë jaftë. Qovë deputetet e pavarur të vëmërët e pëmënes, qovë deputetet e tjerë të kësaj partije të gjithë punojnë për të fituar amnesti. Por a mund të ndodhë një gjëtë tilë, qëvar me ndojnë profesorët universitar dhe kshiltarët e kryu ministrit Zajf për amnesti në për personët të cilët nuk kanë ushtruar dhunë direkte me 27 prilli në kuvend. A është kjo gjë e dobishme për vendin, për gjigje do të na je profesori universitar dhe njëherit këshiltari kërëj ministrit Zaev Mersel Bilali. Mirë se takomi. Mirë se gjithë. Në kuvend të roket pako e dytë kësara dhe për amnesti selektive për pjesë marësit e 27 prillit në kuvend të cilat nuk kanë ushtruar dhun direkte, pyjtje për 1 milion dolarësh. Cila është e keqje ma e vogël, amnestia selektive, falja apo pajtimi nacional? Realisht jemi pra me një proces shoqoria zakonisht komplikuar, kështu që në gjitha shoqërit në situata kritike, pra mund dhe ndohen gjenë diçka që duke mos e lënduar drejtsin, të mund të gjenë gjithje që ektuar. Kështu që e mënestia, përsa do që dëshërojmë të satanizojmë. E dhe është preces kushtetuos, pra. E drejt kushtetuose, e këtë moment i parlamentit, dhe ajo parashifet për situatët të zakonshme ku vendi gjithet në një farë u të kriqi dhe kudalja pra është e shpenguar nga segmente për cilën që si jam pra e të i kalon një situatët për drishë të shkoni në ate romake që thuhe të, të realizohet drejtësia ma të gjësikullë e qëllit të shëmbet ma te praktisht kur gjësë këmë mbrim por javi mendimi se në kuadrë të gjithë procesit e nëzistutës politikës dhe gjithë asaj që zhvillohet si proces i drejësis në kuadrë të gjykatave dhe jurisprudencës, më ndojës se mund gjithë gjithje, duke mos e generalizu pra procesin. Unë më ndojës se do të kemi tre segmente, ose tri shtresat të cilët duhet të nështrohet ligjit, ose do të përsojnë nga ligjë, ose do të kënë drejta të sektuar nga ligjë. Shtresa e parë, pra shtresa e cila qofë nga naiviteti, nga bindja, nga ka menduar se bëndu i vetë për patriotike, e, e pa dejnë për pasojat e mushme se ka ndu i loj shumë madhe, pra, pra, është ty, apo nga do një interesi të sektuar, pra, konjuktural, është ty tjetë pjesë e segmentit, duke të depërtu edhe, duke hy edhe në kuvenë që është po është pra që është që të ligjit. Segmenti i dytë është a i cili pra ka qenë operativ. Ka organizuar, bile ka mare ndërmasat të dhunës, ose ka maskua vetë vetën me ato kapuzat që mos identifikohen. E ose ka orientuar, ka informuar dhunuësit qëfar drejtimi duhe shkuen dhe qështë të bëjnë, dhe segmenti pra i maj lartë është komanduës, i cili ka pas tjelim të cektuar politikë, duke realizu disa vepra, si pas gjitha gjasave dikush ënda është eliminuat fizikisht, dhe të organizuar një fa gru shteti i arsyeshëm, mendimin e presidentit shtetit. Pra e keqja ma e vogën kë situatë gjetë një amnesti duke mos e dëmduar drejtsin, por duke gjithetur zgjidhje politike o që në këtë moment e du votat do më zoshme për të i kaluar në ndryshimet kushtetuse dhe të fillojt me procesin serios të integrimit në Unioni Europian dhe NATO seantare e trupit koordinuës për pajtim dhe integrim seancën e pare mbajten me dyër të mbyllura, ku mes tjerësh bisedohet e përngjarit e 27 prillit. Mos valvë shekni në diçka, qëfar nuk duhet të di opinioni. Unë mendoj se nuk është da shta mbaj me dyër të mbyllura, për kundra si pra opinioni praktikisht gjitha informatat gati ka në qasjet për dishme, dhe nduk është dësha ka menduar se që të mos eksplatojt politikisht nga populist në ndryshëm, nga patriot në thoi za caktuar dhe të mos tensionoja situata, ma mirë në bajtë me dyërë të mbillur. Okej, okay, ajo është drejtë procedurale para pa në regulorën në parlament, me gjitha dhe, nuk preferoj personalisht sancët me dyërë të mbillur në basi apirore i apin diçka që dëshohet në opinion, a realisht nuk ka kur për të dëshohet. A duhet të kjetë ose jo një amnestit të tjilë? Sigurisht se po, se gjithë kush duhet të pyetet si kur unë që jemë pozicion në dur dhe kam përgjësi për menagjimin e shtetit, pra, dhe menagjimin e fatit apo fatkesis populatës, dhe shka do të kisha bërë. Në që japim përgjigjen këtë pyetja, tërë, realisht pra, është do mëzdosh me një vetë procesit tjilë. Përse ka të shumë po insistohet për amnesti? Po të ne gjithë gjithë politizohet, të ne edhe në që një kafe për një është politizuar, varet me cilën një në ullë dhe me cilën këni bëtho se jenë jeni për në ru, pra ose drekoni, gjithë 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 është politizuar. Mëri shoqëri, për fatë këtë ku gjitha segmentet politizohen, ati ekonomia nga ti nuk figuron në mendjen e njerës. Dhe që është, që është tragedi kolektive për gjithë. A vërin ju të këto kërkesa ose propozime pazarëllë këtë mundë mes deputeteve të pavarur dhe mazhorancës? Unë me se drejtësia do të duhet shkot dhe rinë fund, pra pa dali është fjala për deputet që kanë ndërmarë veprimet sektuar, me vedia, po pe, pa vedia kanë hapo dyrët, apo diçka të gjashme, drejtësia do të shkot në fund. Më ndoj, akti amnesis është pra akt politik në rastin e sektuar, pra me pasu juridike i parlamentit. A do t'i ze këto ose jo, që është t'yre brenda së në varë se qëfar kvalitetit e që kvaliteti mnesi dhës fjellë. Mendoj se nuk mund të themë se e pasar lëkë, se realisht pra duhet kryet procesi pra gjiso. Konstatuim fajsi. Qëtër për po se politikisht në do t'a falim fajsi. Që është po është segment kushtetuz dhe segment një gjohë. Jemi shumë kureshtar të dimë se si do të vendosën bazat për pajtim duke mos dërhyrë në procedurën gjithësore. Ju qëfar mendoni? edhe informata që i kam, edhe shumë faktor të jashëm diplomatikë cilët menagjojnë pra procesin e gjykimit, janë të interesuar pra gjithë kjo që ndodhi në 27 april të kete epilog gjithësor. Me mundësi që të shifet pra gjithë skenari se shka ka ndodhë, basi pas kësa i fshehen pra lojra, jazë dhe rizikshme për pakjet dhe figurin rajonale, por edhe për armërin një gjithë njërë dhe që jetu tukë që fse këte nuk e demaskojmë në aspekt gjithësor, jo politik, atër s'kim bë kur gjo. Tjetër por, mande, qka do të bënë parlamentit, qka do të bënë eventuajsh presidenti, tashëm apo i arshëm, që janë ingerencët e dyre i kushtutusë. A është kjo precedent dhe a ka pëngjese ligjore në kuvend për ta rritur amnestin? Jo, me ndoj se uh, amnestia, falja, uh, abolicione, gjitha instruccionet para parta, edhe me kushtetut, edhe me liqë pra. Amnestia është e rezervuar pra si nocion, uh, si kompetencë e parlamentit, ku përmes ligjit se këtuar, pra, do t'i amnestonin personat cilët në mënyrë taksative i kini në mërru për veprat si se dhe masa e caktuar pra se sa do të jam në stoni, se mundos, që është e me mendoj kompetencë e parlament, mundos që amnestia jetë për disa personë e tërsishme, për disa personë mund tjetë e pjesrishme, e këshu më rao, pra që është e krejt e marveshës brendshme pa politike e parlament, por pra asë qitha është ju shumë bukur potencioni se gjithë se si duhet kemi një epilog pra gjyqësor, gjyka, Për ne kemi edhe pandërri politika, kemi gjikimin dhe gjikimin e caktuar për personit që li ka kryve për penale dhe dënën me dënim me kusht. Pra, aj, dënohet me burk, por me kusht që na fa caktuar mos ta pësërit. Pra veprën, edhe ajo është një farë uh, falje, një farë, jo abolicion, për një farë falje, por jo nga organet politike, apo institucionet për po, po për nga drejt për nga gjykata. Pra, e, kur gja nuk ka deshe që është me e legislacionin, apo me kushtetutën e shtetit, apo me kodin penal e këshu mëra. Atër për ashtrot pyjtja pëse në duhet gjithësori kur politika me komision e bën amnesti? Nuk ndo tha e gjithë duhet. Pra, që në fillim potencova, pra, e, sikur amnestia, apo falja, apo abolicionit tjetë pjesë e përdishme, atë kemi haos në shëqëri. Për mos arrujmë se në krizën e 2001 këshim situatë kur poshëm me likë me amnesi duesh të atë kalujmë situatën, sepse e balansimi shëqëror apo ekulibri shëqëror në momente të sektuar është i do mëzdoshën. Sepse po që se shkoni në fund të ekzekutoni drejtsin, atër komplet do të dëmtoni procesin vitalë ose kajen në heqjes, në momentin e dam, paqja dhe siguria dhe proceset e uri të integruar. Se më njerë, gjë logjik e para shumë pykje, bas e pëllogu gjithësor, kur gjë kujtë të nësaktuar dërnimi të nësaktuar. Dhe akoma, supozojmë, nuk e kemi miratuar Ligjin për Amnestinë. A do shkojmë dherin fund dhe shumica parlamentarët dëmtohet bjen me Me greqin që apet një proces shumë serios për patin dhe sikurin në rajon. Jo vetë në maqoni, rajon. Më më tëse bashkësia në nërgombare shumë e vedishëm për te dhe ajo jo rasisht edhe e, është e për cilët procesin e amnestijin që ajo të mos i kalon kornizat e balansimit apo i ekulibrit nëvojshëm për ta vazhdu procesin e jurin të egru. A do të thotë kjo se pushteti është në një pozit shahmatë? Po, nuk dhe kështë thëtë se shahmat, por duhet ta te kaloni situatën, e, për ndryshën që se e leni situatën që e, të ngarkohet pra me veprime kajet të cilë apë dimenzionit të cilë dimenzion, i pamë të kaluar në dhe pse nuk u përkrije të dheri i fund. Ate të shumë se kemi bë, bë gabime, sh, gabime shumë ma. Mande edhe njimi amnestia nuk në ndimojnë, Pra dhe jemi me një situatë kritike që unë mendoj, edhe një jo rrasi që fillim potenzohet, personalisht nuk jam adhoru si madhe i faljeve, amnestive, abolicioneve, jam pra të gjokusht të përgjidhë për vepët e veta, por momentet kritike, gjdo shtete ka bërë. Ma thëmë, 90% shteteve në një shekull i gjithë këndë këtë proces, janë deshme këtë proces, ja ka qenë detiruara të realizohet a vërre një sinjale se mazhuranca do të mund të mbështes kërkeset e këtyre deputetve në halë. Në fakt, a janë në siklet vetëm të deputetet e vëmëros, apo dhe të tjere të shumicës parlamentare? Jo, me ndoj se problemi opozitës është problem i amnestimit të kreut u dhe dhanës politikë, i cili ka pas qëllime një jazakonisht, kërëzeda në këtë dretim, informatët që i kam unë do deri në nivel të ushtrimit në gru shtetit. Pra, jo rrasi op opozita lip amnestit për gjishme, pa për tre segmentet cilët i përmenda. Pra, edhe për ato që rrasi për përshka këna i vitetit, sa po patriotizim, apo po zdi shka kanë, me ndu kanë qenë aty, edhe ato cilët pra ka qenë vetë dishët për veprimet e veta, kanë në uzu masat, nërmarin e masat, se se këtu urse dhunë, sa po drejt për, për drejt ka ushtruar dhunë, edhe ato cilët menagjusit kresor, cilët kam pat qëllim të edhe i dhe jo rasishat e organizojnë që mandet ndetë ndofë pra një rikëthim serios, politikë shumë redhikë shumë. Këte e kërkonë opozita, unë ndoj se tash kove të fundit besoj që do të rduet opozita të rëtëron, ose të zbutat që sepse nuk mund të shkojt në amnestit përgjishme, atër realisht kemi bëdë, atë që thash, vend dami, dobija të jetë maj madhe se dami, do të jetë dami shumë fish maj madhe se dobija. Pa duhet kemi kujdesë dheri në cilë nivel do të shkojmë me amnesti. Nisa persona se nuk u zonë të amnestohë. Sa shifë në ju sinjale se mazhoranca, shumica e uh, deputetëve të në parlament mund të mbështesin kërkesat e këtyre deputetëve në halë për të mbështetur qëfarë do që të them, unë mendoj se preedukojat që duhet të bisedoj në tonë parlament. Unë mund vetëm mendimin tim të japë, dhe unë shpresoj që një grup i deputetët do të mundohet që pra nivelli amnesionit që shkonë sa, sa ma lartë. Pra. Por jo të derin fund, me ndoj sa është këthjelu. Por sa të talajnë vetë vetën që mos duket në opinion se ju keni dashur vetë vetë vetën vetë, të ashpëtonit dhe keni shit votën kësaj duhet të hike dhe besu që lufte atyre du të bëhet që dhe në atë nivel që të kapet një madhë sa me madhe njërëse, por jo krejt që të mund të amortizohat a si etikete e tyre. Por personalisht mendoj se një balans serios, një prejnë serios dhe duhet të kjetë, por është që është e parlamentit i cili duhet të vendosat që është. Për qytetarët mbetet e paqartë përse dhune në kuvend për të cilën u dha shumë pompozitet, ta një ndal ka dalë opinioni po përgatitet për amnesti, qëfar doloj qofta jo, ju qëfar mendoni? ndoni? Më se politikanët e përgjeshëm, shpesher hasin në rrugë në mes disponimit të opinioni publik, ajo që ju e thua një mendimi qyetarve ose reagimi qyetarve, me sigurin kontekstin negativë, dhe e mundësit se esit procesit. Pra, shtetasit, edhe në kaluar, edhe të anishmi, në situata kritike, kërë dashë në cjeli vendime për të zgjedh një rrugë, të vetme, e cila po nuk kaluar, kemi pasoja shumë të randa, nuk mendon shumë atë, në atë se që ka me ndonë sepse kemi një shemë shumë tipik të degollit, për shumë degolit, kur të degollit, kur vendosë që Algjeris tjep për nëvarsi, nëpi 90% e francezëve ka qenë kundër, sepse francezëve ka më përjetu Algjerin asho si Zërbia e Kosovë në një kohë, si tjep i, i francezëve. Dhe në atë kohë kur Begoli thotë se mjaft gjak i rinis në përshkretinën e Algjeris, 90% me ndenë e referundë dëshmo, 90% e francezëve u rejtë. Mirë po dash të kaluje pako që de Gaulle që jetë një figurë shumë e rëndësishme historike. Jo vetëm Fransës për Europës të si dhe botës. Cile është forma më pak e dhimshme për amnestim? Pra, në këtë drejtim, duhet bërë një distacim me sasaj që është proces gjithësor i drejtsiz i organet që në shpërdenës, cilë dherim fund duhet ta ecin duke konstatuar pra gjenje faktike dhe mandek konform Ase njënde faktike të qifën mm, se në mënirë selektiva të ju potencori të sjellet likë që është kompetence parlamentit se për cilën nga tre strukturat. Pra, mm, do të këtë dhe sa të tjetë e përgjësie madhe. Si këshiltari kërëj ministrit Zaev, qëfar e këshiloni ata në këtë dretim, ati amnestoj ose jo sulmuesit? Unë mendoj se nuk është që është këshillimit individual, mund të jem ne bisedojmë edhe individualisht edhe Për më ndërë se shumë faktori janë të kichur në këtë drejtim dhe analizuar dheri në fund pra këtë qështë duke përfshirë dhe faktori të relevant në dërkomtarra me një fokus të veçan që do mos do duhet gjejmë arsye që mos të pengojmë pra atë që jë është kushtetuse konform ratifikimit që u batë bërë në parlament, në marveshë, në begreqi, dhe të startimit të një procesi shumë serios në bisedimet para efektive në Unioni Europian dhe në ratifikimet e realet që vetë pritet të, të ndodhin për antarësimin në NATO. Qo se këto dy segmente nuk i bëj, unë mendoj se e, gjdo eufori pozitive që mund të këtë një lider që u dheqë shtetin, do të jetë ja shumë e përkoshme ja dhe do të jetë dhe të A varet procesi integruës i vendin nga procesi pajtimi të deputetve? Po, sepse ju duhet, do më zdopra, bëni lëshimet caktuara, që të keni numërët caktuar të numërit deputetve që të u kaluen në rishimet kushtëtusën, qëse atë e nuk e siguroni. Asë një ideal, në kuptimin e një drejtësie fanatike, të cilët ne jemi shumë lartë, a thaj, edhe bashkësia jo në nërkondare, shumë e vendishme se drejtësia jonë është shumë e brisht. pre një haosi që kemi pas në drejtësia është e pa mushme, që brenda një kohë të shkurë që vendosë një konturat elementarë të funksionimi një drejtësie minimale. Zakonisht që ose punët shkojmë brapsh në aspektin institucional, 5 vite, do të duhen po ashtë vite që të mundë edhe me vullnet pozitiv që të mund të ato të të drejtoni dhe të balansoni që të funksionojnë konform oportunitetit, mundësit që e keni. A është misioni pa mundur ekstradimi i Gruevskit? A besoni se a i ndë njëherë dhe të këthejet në vënd për të vojtë ordenimin? Nuk është kafshat i cili e të bëndë pa mushme. Gruevski si tilë ekstradimin e ti. Unë më ndësë është e mushme. Gjdo kombinim që mund të bëndë. Bile hika eventualisht në Turqi. Unë më ndësë Turqia tash është në E, një analizë seriose se a do të kthejnë pra timorin e anijes vetë, lundrimin nga përendimi ose jo. Unë me të se moment i fundi që do më zotë do duhet dal nga dal të akthen nga ka përëndimi. Këtë moment, pra, nuk besoj që do të shkon të rezikon përshkak një personaliteti grueski që nuk para gjithë diçka shumë e, esenciale për to, që jo ti ta atë proces ta rëmbe. E, nuk jam shumë i binur se pa dalim azili që e ka dhanë, pra, Ungaria, sa i gjatë mund të qëndrojnë atë, se të Ungaria do të ndeshet pra me presjone shumë të fuqishot, breda Unionit Europian, jate tani e kemi parlamentin Europian, shpeti mund kemi pra të qëndrime dhe veprime konkrete dhe të Komisionit Europian, së që tjetë Komisionit Europian në qeveria për Unionit Europian, mund kemi repreksionet cektuar, atë cilët mund vare drejt për drejt e fonde struktural. Kështu që nuk është kafshat Gruevski për viktimizimet në dhaja të liderit ungares, edhe përse është lider me kapacitet të do demokratik. Eventuali që është bëhet në një hikje nga linja, mas tepërmi shpekulojt me Turqina po me Rusi, Me dhe se edhe për Rusin, kur esë në këmparatje ja dhe i ka fshat e veçan, këtë situatë kur raport me përendimin pra i ka shumë brishtë. Dhe për një shumë shmi matë voglë, akoma ti ashtë përthonë. Realisht pra për NATO, për shtetë bashkuarët Amerikës, në rinë parë për shtetë bashkuarët Amerikës, që shë më atyunin se edhe pëse dhe shumë e vogullë, që shë kjo që se të lidhen vendet e rajonit pra antare saj. Gjdo të depërtimi i segmentit lindo, lindor, në rrasin konkret dë rusë, në te, është vetë vrasje për interesat geopolitike dhe geostrategike për endimore dhe të natos këtë pjesë. Zotë Bilali, ju e gjithmoni keni parashikimet e sakta. Qëfar mendoni, kur më do të mund të ekstradohet Grevskit? E, të gjithër sakta. Ndo njerë rrasish mund të dhe tja tja qëlloj. Me ndoj se e, që është e, e disa muajve eventualisht një viti, pra definitisht duhet kemi një një epilok lirikve dhe me me Gruevski. Në fundi a fundit shkuarja e ti, pra sa mund të negative për infuzionet që drejtojnë maqenin aktuale, por për procesin global politika jo është pozitive, sepse e shtridh pra një nga patriotizm, një person i cili gjithë kohën ka akum, akumulu patriotizm të rejshë, dhe mund të ashtëndroni vetëm një figurë shumë të rëndësish historike që se futi drejt për drejt e burgosin te. Pra, bëni viktim nga aj, edhe atë viktim politike, pa dalin e që qëndron basa saj, pra dhe, përshëmarish me ndoj se ndosha edhe e, një është një fat në fatkeqësinë e hikjes ti. Pra fati është se shtridhet ai patriotizëm i rënë nga ai. Zotri Bilali faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TV2. Mishë ndër ju, isha me ju. Të ndëruar shikues, faleminderit që na ndoqët bashkë me rupafshim javën e ardhshme.